Turistët e huaj duhet të vizitojnë Shqipërinë jo vetëm për detin, por dhe për natyrën e mrekullueshme dhe trashëgimin kulturore. Ministri i Turizmit Blendi Klosi i prezentoi vetë bukuritë e vendit tonë përpara 30 gazetarëve italian, të cilëve ju tregoi dhe lehtësitë fiskale që qeveria shqiptare i ofron çdo sipërmarrësi të huaj që dëshiron të investojë në fushën e turizmit. Investitorët strategjik, të cilët kërkojnë të bëjnë investime në vendin tonë, veçanërisht në botën e hoteleve me 4 dhe 5 yje brendit, ne afrojmë mundësinë e taksave zero për 10 vjet. Afrojmë mundësinë e reduktimit të taksës shërbimeve brenda hotelerisë në 6%, afrojmë mundësinë e marrjes së tokave pronë shtetërore me 1 euro për 99 vjet dhe mundësinë e blerjes së tokës sapo situata të realizohet apo investimi të kryhet. Këtë paketë fiskale Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi e cilësoi më të mirën në rajon, ndërkohë që tha se ka nisur të jap frytet e saj. 5 muajt e fundit në Shqipëri janë nënshkruar dhe kanë filluar investimet për 5 hotele të reja me 5 yje, të cilat janë nga markat më të njohura ndërkombëtare si Hyatt, Marriott, Hilton. Kemi nënshkruar me Melian para pakdisë dhe janë duke bërë një investim, Linder Group nga Gjermania, dhe po ashtu jemi në tradativa me disa kompani tjera si Falkenstein Group, Kempinski, Alpitur është duke funksionuar në disa realizime, Blues Arena është në Shqipëri dhe jemi në fazën e investimit. Agroturizmi është një tjetër fushë që po një zhvillim vitet e fundit në vendin tonë, për të cilën, Ministri Klosi tha se po mësojmë nga përvoja italiane.